Po kthemi tash në studio, e unë për me pisë qaj e kom fëtu një talent të ri, mjaftet të veçantë, është një artist i cili këtë kohën e fundit në anisodhe një dy kongë, një në bashkëpunim me tjetër në sëllë, po që ra shumë në sytë të publikët. Është Rina Sopjani, mi dita zëtni, mirë se në ke ardhë me pisë qaj. A, falem dhe shumë, mirë se o qaj me pisë të një kofën për shpisë. E kemi këtë pjesën e qajet bashkë mua betë. Së është kofën vishë qaj, koka? A i ki qëfë qajet ajo? Po, po, pina qaj. Mirë, është ka shpia. Okej, super. Rino, mirë se nga vjenë, është tjera poshë që të kemi një intervjist. Mirë si e gjitha. Unë e ku mjek pak me bindë Rino me kam pjesë e intervjistës live, dhe ke pregjiroj, ma mje se nuk është mësu me këtë pjesën e intervjista vë halohë. Po, është punë për buje dëshysh, dhe e saj bënë 2-3 intervjista, ta na imësu është ma mërmaj. Është një varë stresë, po gjithë që e kemi edhe nga gazetarë, kanë janë ndohë me po stresën. E ty të kanë ndohë, da. Rino, ti nuk jetë në Kosovë, po këtë pjesën, këtë kohë në fundit, ke fillu me kanë më aktiv në Kosovë, edhe me muzikë. Një është djanës tënë me t'joftë shumë a shumë, kur nësot dhe projektin bashkë me MC Creation. E ke përmenë, ashtë asë si rrëdhoj edhe në intervjistë atyra, që shërë dheri të bashkëpunimi, po a o kanë edhe piksionimi jo të maherët kështët, okej, MC Creation është një artist që në tardën kisha posef me pas, në bashkëpunim me ta. Na përbore kena posë plan gjithë mu me bu kongë me Creation, ama dyqysh e kena pritë edhe kohën e durë për me bu. Konga ka orë dyqysh, e konë shumë spontanisht e kena bu kongën, nuk konë dyqysh. E planifiku me bu gjithë qysh. Okej. Ama nërë dhe rosti. U për shtatë qaj... Po, adin kema steri ka posë kongën, e kena fjolin për Habibin. Po, projekti Habibi që ka dhejtë shumë edhe ku të shko njëri po edhe gjënë, po edhe Diva, kjo fundit për cilë këna me full, nëjse. Po, Habibin, kema stire ka bu kongën, edhe më thirëm, tha, e, ajte këshyri që të kongë, shkova, është edhe një producent e Ria Lioni, që shumë talent, Riva kongën, minere dita që është shumë kongë kur. Êshtë projekti? Po, minere, as 30 sekunda nuk e lash me shu, masa neve që nolë, ata është që kjo është Kina në kongë. Kema stire ka po një pjesë, një hapsirë në kongë që ka propozu kreshë, se dhe një a propozu atash nga e këshyre qysh për duket, e ka përqy ekstrem, kështët energjia, vajbja kongës edhe atin ka pranumi në kongë, kështët pa problem. Vendemi mirë edhe për MC Creation besoj, po edhe një mundësi shumë e mirë për ty me ardhë bashkë me një artist e MC Creation, atë marë parasysh që jeni përshatë shumë vajbën e kësaj këti projekti, po edhe në stilin e veçanë që të e ki. Njëra me fatë atë nësës është që edhe në gjithë artist bënë kongë me MC Creation, dhe më thonë që e di që jam me fatë edhe jam adin kronë knasësi edhe jam konë shumë i dumë që e kom posë mundësi me buë kongë me një artist adin gjegantë si Creation. Dhe të më thonë, këjtë projekti është ka shku mare dhe normal edhe kresha ka jep hapsire dhe për artista të tri ma për para. Dhe njëm prej atynëv që dhinë më ka një mua dhe keni si në bashkë në këtë projekt. Kështët nuk e di sa ki edhe shështëri edhe me artista atjerë se e kom pas që të kanë supportu shumë në dy projektet. Edhe në projektin e fundit edhe në projektin ma për para. Ki shështëri edhe me artista atjerë në stradë. Keni stash me 1-3 edhe në ty në avaj, ke qenë edhe ma përpara? Unë një më konë ma përpara, dhe më thonën e faktikisht, unë një më këthy Kosovë që një 4 vjetë, 5 vjetë nëjë me thonë, kom pënu shumë, ma shumë mbra pas kena kom pënu, edhe që kjo puna më karo më taku me artista tje, dhe më thonë me artista ma të najë industri, më karo me pënu mbra pas kena, dhe më thonë në këmë bu kongë për vete, për dhe qyri që më konë rilin studio të najtë, më karo me taku në ashta artista ma të najë që janë industri, edhe sa përket përkrajën, po adin artista ma të najë më kanë përkrajë, edhe jam shumë njës për ata njerës që më kanë dimu dhe nësët edhe, e di që në ashtë një artist tjetë nuk e ka posë mundësim, se kërë që shumë posë une, amë jëmë i njësë dhe jëmë shumë e fatë dhe isholla vazhden. Vazhden, përse që shka njësë. Projekti Fundi Diva është një projekt tjetër i cili u përpullë këtë ditë dhe u e ka vërshu në industri me muzikës në Kosovë, qiptarin për njësi, për cilin ke punu me të njëjtë bashkëpunëtora, apo? Ja, ja, kësa jere kena punu me Kriketin. Okej. Dëmë thonë Krikete ka bu atin bitin e ka bu kongën. Mu personalisht në ka përqy konga këshumë. E kena bu spotin me Imagine, zakonisht përnej me Imagine. Ma përpara këm përnu dhe me Valjonin, Valjon Azirin. Ma më kësa jere përnuva me Imagine.
edhe jam dorë shumë e knasht me sputin, mu më ka duke sputin shumë i mirë, edhe... Ku po që dhe anës vizuale, më duke shmi apë bëja kje shumë po. Rëndësi. Po. E ki thoni për veshë, po, alëshysh? Po, anës vizuale edhe për veshë, për modelen që i ke po. A, po, klip, po dhe modelja mi valojnë edhe... Më shkryshin të djemë, zë ditë për më shkryshin... Ashtë shqiptare, modelja? Po, është Shqipnisa, e qika, është Shqipnisa dhe për më shkryshin djemë, më që shëkoj Instagramin. Që shëkoj Instagramin? Po më ledhen. Që shëkoj Instagramin? Më së të kalëzën, ndashtë dhe kalëzën, s'ka problem. Nuk të ishë punë. Letë më shkryshin, nashta, nashta e, okay, e publika i najdi që... Okej. Kjo është projekti që... Dhe me thonë tashe veçerancove, sigurisht kome pasë dhe projekte tjera, cilat jetë të punë, po më interesën që shu e kelan jetën në Londër edhe këto, se a gjia dhe ne aktiv, po më nëjë kështu të nejtë atje, a veç këni? Njerës të tonë ku më vizën pëse e këthy, e vëdim... Më sa rëshoj se të shkëvjë që si... Jetë këtu, vëtë dhe pak. Vëtë pak, okej. Okay. Këtë tonë ku njerës më vizën pëse e këthy, e vëdim, edhe... është preferencë personale, e vëdim, këtë pëthoj, na fukshime me dollë jashtë, Te po këthy më këthy? Po, për mu është preferencë personale, apëdin, për vetë unë e kam një për njën që nuk është për më marrë lak një medalja është, apëdin, dhe qëka nuk është, apëdin, këtë ku një është e ma shpirt një është ma rahat, që atë është venjet, nësë është Kosovë, në Kinë, Amerikë, ku je, ku një është ma shpirt një është, e unë jem dediku ma shumë punës këtë. Familjen e kja atje këtë? Po, familjen e kam atje, jem këthy këtë. Do më thonë krejt antarët familjës e kam atje, veç vetë jem këthy, edhe vloja jem orët këtu. Amo, është të abdinë, është interesant, është një përvoj jetës që një eksperiencë, pse mos me përvu, pasu është në kam kur dunë. Kur dunë më është me shku. Amo, nuk është që edhe për shkaj atje shumë. Me letat tja është të kema arena. Dik? Rino, a bën tekste vetëm interesën, a ki këtë pjesën, hishtë këtë talentin me shku tekste, ose me buë nështë edhe vetë me hi me produksin ose diçka, a ki këtë talenta jo? Apo merë është ma shumë? Unë ma shumë minë, ma shumë me via melodike, okay. Ma shumë me përcjellin muzikën, ama me ko e konfitu edhe diqysh talentin për me shkru, apo den diqysh nëse në fillim nuk din ose nuk ki eksperiencë për me shkru, kur nuk mund është më përmirësu, më bu ma mirë dire sa e përvën. Një herë, dy herë, tri herë. E ka të njështë me përvu, ha? Që 3-4 vjetë, dhe më thonë Amo me kohë të ingu tjerë, dreperat, këntarët, e fiton këtë sen, për më thonë, nështë edhe sëtë nuk jemi mirë, amo mas 2 vite bunë edhe maj mirë, kështë që fiton kjo me kohë edhe, a përdin, është një profesion që dy me ngu, me këshyr, me ledzu, dhe më thonë, nështë nuk është talent i lindë, për mua është një sen që mësot. Që fitohet me kohën. A menon që ki shumë konkurencë në stradë, a përdin, e dim që në stradën tonë është big deal, bëhet muzike e mirë, përgjithësi. I kemi ju fiku fitë, si ma shumë femrat në faktikisht të muzikat, po s'ka lidhe, po në përgjithësi jemi të jetë shumë mirë. Edhe më vjenë mirë mas pari se mënej që na si popull, si shqiptar jena shumë talentum, dhe më thonë që mu më vjenë mirë kër isha artistat që po dolin jashtë vendit, që për shohë femnat, që për arritin sukseset, shumë dhaja, mu më bëtë qefi, të më thonë, për sa për këtë konkurencë, nuk është që e shohë... Si cilë nga mesianisti kësaj punës për konkurencë, nuk kemi shku lakë. Ti dëshme më në mas pari për vetën, me këqyrë, ti dëshme pas konkurencë më rena vetën, të më thonë, me provu vetën, dhe në sa më i me qu vetën, dhe në sa më i me arritë, tanaj... Limite tua, jo më merë me tje. Jo ma shumë sa më i këqyrë, a qa bune kjo, ose qa bune a jadin. Nësë janë njësë ashtu nuk përfëndot një, dhe më thonë ti, dhe është me njësë prej vetët me këqyrë, qa më janë me bo, nëse të hecë, dhe më thonë ata tjetë, nëse të shuhen ty se konkurent është tjetër punë, ama ti dhe është me koncentru në vetën edhe që së të këqyri, dhe më thonë për tjetë nuk është që e për cilë ose e këqyri, për me thonë, a, din të qërë që a buoni. Po, kështë të i për cilë muzikat e tyre dhe thua, okej, nice. Po, dhe është, adin, në kam këtësajnë punë, dhe më thonë, adin, ka, për shembol, ndrojët edhe stili e zhonra mrena vite, për shembol, adin, para një vite, dy vite, okon, shumë e në trepi, okon, apo, këtën, tanaj, një ko pat balada, tash ma frekjo hi dhe qysh oriental, apo dhe më thonë, nëse ti nuk e përcjell këto senën, metës, adhe më përmas. Jetë përmas, jetë të trepi, sa ti. Po, i ba, të trepi, para dy vite, dhe më thonë, adhe, amo, kodë njështë që nuk e ndrujnë stilin, apo dhe,
një ndër artista që nuk e ndrojnë stilin, se janë edhe në besojnë qatë stile dhe nuk e ndrojnë. Për ty që shko me konë kjo? Ako me konë një stil, apo kje më përdu me? Gam nuk e edhe kreshan pa thonë njëre, deri saj bjen vetit, qëfar artiste je kur nuk e din. Më thonë dvynë 5-7 vjetë me ditë, që të po më flenë, dhe më thonë ti, kur nuk më është me ditë ku je, ka shumë artista që përvojnë shumë sajnë e dere sa, e mbrinë qatë pikë, më thonë, okej, unë e që të këkna, unë e për që se fa muzike këkna, dhe më thonë, unë vynë edhe mu ma shumë ko me ditë, me përvu shumë sajnë, me përvu balaudat, me përvu, adin, orientala, të trepat, dhe më thonë, dhe sa bi, për momentin jetë unë i mirë për qëto dy projektet e para, o konë, ju vishë në bazë të klikimeve, po për mu konë një kongë mirë e lezeshme, e kam përqyë. Që e përstot shumë, e ke gjithë vetën. Po, e kam gjithë vetën që ato është, adin, ma shumë është aje stil, jem me divën, këm dashë me përvu dhe shka ma tjetër, edhe ato feedbackën në konë shumë i mirë, dhe më konë, ju më konë i knashtë edhe me feedbackën që me ka njep njerës, me komentën që me ka njep, po në ashtë atë tretën përvejt e qëka dhe ma ndryshe. Je tip eksperimental edhe kemë mëru me ku po fit ma shumë, ku po gjindesh ma shumë. Po nëse e shë vetën që ato adin që okej që të po më fjallë mirë, vazhdoj me adin me stilë që atë lonë dhe muzikë kësa modë, dere sa i bjen që atë pikë, shtirë është me adin me gjithë vetë. Me fanë që kjo është? Pa, shtirë është, në ashtë ta merë shumë ku. Në ashtë ta merë shumë ku. A me në që këmë të marë ku shumë ty? Në është ta, po nga, unë bëjë shumë demo, unë demo të i kam që i kam unë i përvoj, adin, 6-7-8-9 kongë i kam, adin telefon që janë stila shumë dryshme. Dhe më thonë që, mu, përstanërisht, nuk besej që merë shumë ku. Për me gjithë vetëm me një projekta, qësh? Jo, përgjësi se kësi artist. Dhe më thonë që nuk besej se atu më është me po... Ekipa ka shumë qafë. Më është me ditë, abdin, dhe amo nuk është që s'kom përvu, kom përvu shumë loj kongo, shumë... A kine person të veçan që jalë shumë kongën për asë të me janis me përnu? Zakonisht, elëshoj njës që s'kan lidi me muzikë eqë. Pse është? Ja, shëj pëse ata njës që janë profesionë, ose adin që merën me muzikë, ata gjithmonë ka më njëjë për të kritikë, ose gjithmonë ka më thonë, ja që tu, adin që tu s'përën mirë, ose që tu... Kose një njerit që nuk ka lidi me muzikë edhe është njerit që ngonë muzikë. Që ngonë muzikë, aj s'ta bënë rafë shkur, aj të atët, Allah, se një mirë është, ose shuj, ose për pëlqenë, ose jamër që farti së është kjo për ty, ose shumë e furtë, e që kjo është se një maj mirë me posë. Êshtë nëjë shokë, është nëjë, apo s'ka një? Zakonisht, i qaj 2-3 persona që nuk mirë me muzikë. Se këm gabu për pare që isha njës që mire me muzike dhe... Ta bëjshë në bajat sa ura. Ju se bajat, po, adin, ja këtu... Detoje, shumë detoje. Detoje të vogë, adin që nështa... Që me dhe mund që do me sikëshyri detoje, dhe shtë të publikaj në televizor. Ja, ty të qëj, bo, ty të qëj, gjithë qështë të qëj. Amo je, është, abdin, është, ma mirë me që njëri që s'ka lidi me muzikë, se... Dhe më thonë, që ke metoda që të ka funksionu dhe e ke gjithë me nërë shumë për një sen, nëse e ki në kongë dhe të e mojtë që 2 muj, 1 muj, ajo sen bëhët bajat, bëhët bezvesë, dhe i thujem e që të se këmë bu mirë, dhe më thonë që nëse ki në kongë të mirë, me energjit mirë, më se vënohiq. Që shkanë thonë, të lesë rrehe hekrin, sa është i nëzitë. Sa është i nëzitë, bravo, sa është i nëzitë. A mo për një me është ashtu, se... Fillim, edhe artistat tjetër mujnë, besoj që mujnë mu, andin më pranu që kërë e bën një kongë, fillim qatë di, qatë njëtë në, kërë e bën kongën, e ki një farë zdi, një farë ndjenje shumë të fort bura, vëdhen është shumë sa një mrekullu shumë e pas një kongë të mirë, kërë e din që ke bu një sajnë të mirë, a mos nëse shkën 2 javë, 3 javë, masi që ke bu një sajnë qatë, prej qasoj notës, dashnija po qatë kongë ku, kështë total. Divës nuk e ke bu tekstin dhe, da? Divës nuk e kom bu tekstin, normali kom adin e kom dimbu edhe do djemë tjerë që e kam bu kongën, ku e këtë din do lafe e kom gju. Okej, të më thonë, ke pas dore dhe të? Po, normal, se kom qefë dhe mu konë si për avdin për kejtë senet që ndudhin, a mo do lafe që e kom pas kështu në vetë e kom shu edhe ato në kongë divës. Nice. Kur kom e kom projekti piradhës edhe tregama drejt, bashkëpunim ke menu me pas, apo kom e kom vetë?
në kazu drejt. Kisha poshë që nga mësia për bashkëpunime, gjithmonë është atë të përkëtën. Në që vjetë? Më i me bo bashkëpunim, adin kur dush, adin për në kështë qëllimi që atë të maspari, njës e vimë më dash ty për muzikantin që jetë. Dhe të njohë të shka jetë? Adin është në kratë dikojnë atë jetë, në ashtë nuk me më gjithmonë. Adin në ashtë një artist jetë, dhe thëtë u që kësha poshë që me bo në kongë me qëto, se me qëto, kër realisht dy me bo kongën vetë. Me ditë njerëz çfarë artisti jete. Me çu projekte tua me të njëjtë sa më. Amo po në bashkëpunimet më pas këtyre kur e bëjnë një këngë, e thon vetes, "Hey, a ke shpejt më hiq, a din çka kjo ose çka janë këngë." Nuk e nisi këngë, thon, "Çka kam këngë bashkëpunim, a vëdin?" E një këngë më pas tani, nëse shën e hapësirës, nëse shën e fara, a vëdin? Në opening më thon se, "Okay, morët me hiq çka ose çka." Tani e bëj. Amo nuk nisna kur me një këngë, për shembull, më thon, "Çka kam këngë bashkëpunim." Se zbon edhe më nis çashtu. Dino, a merresh me një tjetër? A shkon në fitness, a luaj me futboll, a basket? Po, po. Unë faktikisht vi se kam luajt futboll para muzikës, domethënë në ëndrrën e parë, ëndrrën e parë po vallallai dhe luaj koha në fort talent jam. Domethënë ëndrrën e parë që kam pasur kon futboll edhe kam një ndër interesa kam pas 18-19 vjet. Edhe panikimin e vogël që s'kam arrit profesionalisht. Të zakonisht këtë të ankuën, këtë një, këmë vëra gunin, nëse kë, adin, mase që dështojnë, këtë thonë, këmë vëra gunin, po mu faktikisht s'ma kanë vazhdu kontratën e futbolet që këmë posa atëre me një klub në Angli, edhe që ato këmë... Që të ju kënë aje momenti kërë e dopë të këmë, edhe s'ke pretendu mu, a? Profesionalisht ju. Profesionalisht ju. Edhe ama kështu për qek lujna, adin, 2 njëvë, 3 njëvë, lujna me... Ja, po lujna dhe me shëshni e kena termine që lujna këgja shpesh, dhe më tonë është një hobi jemi që adin e rigati shumë edhe jam të faz e flakt e Liverpoolit. Pa, kurse, në dëgush... Se kena put një që ta shpërëmjentin. Ska lidi, nuk është, si jeni dhe kes, nuk jeni dhe kes. Pa, në shkajt, 30 vjetë në shkajt pa fituar të kukës, kështë e shë. Mësyshë, mësyshë. Se kena bashkë mësyshë, lujtëm këndë Barcelon edhe që kena. Kështët, a jetë tipi qajet i kafës, qëfar ushime, a dhe në qëfar tipi a rrugë është e sa jo? Se kështë përdo kështë vitalë, s'po dija apo merë të parjet rajtë? Jo, në kazu drejtë, bo, në, a dhe në, masë që kam lusë për të njëtë, në dyqyshe kam, a dhe në edhe fëqinë kam se prej natyres dhe qështë. A nuk e vazhdojnë më najsarë? Jo, vazhdoj, a dhe në sklekat e shpijë. Për më konë fitness më duke që të vynë shumë disipline dhe për më metën pikë disipline në kam dhe më thonë që të vynë disipline, të vynë me këshyrë ështëqime, të vynë me këshyrë, avden gjume në kërësajnë. Shumë punë. Shumë punë konë, dhe më thonë që kam shëshni që adin meren me fitness edhe se dyqë edhe më duke dhe te vi se... Kapak. Kapak, sa mos më livdu. Sa mos më thonë. Te dine me që adin të vynë ato, të vynë kohë, të vynë ështëqim, të vynë. A si, për të me thonë që si njeri që mund është me mojtë disiplinë? Po, nuk ka mojtë disiplinë dhe se... Ki qaf pak një thyrë regullat? Një thyrë regullat, pëse ju? Oke. Dhe ku me dhjadin, se din ku të bjenë kuva, nështë ta je që të një moment të nëjë atje, gjithë mund levizjes, për të janë një më ngrejtë një kërët. Me arëgjën kuva, të s'ki fajtë. Nuk ka kalëzove saksesht... Nështë edhe nuk e dinë saksisht kur për marrë projekti ashtën, përsa ta nuk e i sigur të dhe s'pëdo me në jep një dotë, a? Nuk është që s'pëdo me jep një dotë, se andin këto sajnë nuk varën edhe shumë prej me. Andin dhe qysh, kër e bën një kongë, ka një herë dvime pritë edhe... Ekipën edhe të njështë që gjërën sputin me ata, njështë që e bën sputin me ata, nështë se kanë dotë atë lirë për ty, andin dhe qysh, mërët më vëra me pritë 2-3 javë, dhe nësa e bën një video klip. Andin dhe më thonë, që nuk e dija mo, kësha thonë, nështë ta fundi mujtë, me në thonë që... Fundi mujtë që mund është me sjenë një projekt tjetër. A mo dhe veç që ka dojnë, kësë kësë një oqë që dojnë diva, a mo se ka metë atë të heqë. A më bësan, kër e qesë në kongë, veç me nej për tjetër minere, se... Shkona ja? Pa ja, e heqë e skiqa, adin, heqë e kongë skiqa bërë masanej, dhe më thonë, veç vazhdo në tjetër, në këqyrë tjetër në të nej. Dhe është me gro punës. Shosnija, ki heqë në Prishtinë, të marrë për asyrë që... Edhe... Pa, pa... Edhe... Jedo... Pak a ne, pak ne. Jam mirë, jam... Kështët... Edhe që jam rritë lundër, dëshysh... Tonë ku një më konë... Jashtë mërënë, prej Kosovës, në Angli, lundër... Në më thonë... Këm dikon, ashtë ta... Edhe... 10-12 vjetë që këm nejtë... K
Kosova, dhe në Mkaro, normalisht, e kam edhe familjen këto, e kam edhe shoshni, shumë shoshni, nashta kam edhe ma shumë shoshni këto, se sa kam lundër, dhe më thonë që tash ma erë është preferencë personali, mu për qenë ma shumë më konë me njerës të mitë, se sa më konë me një njerë i huja, për din, që kjo është, adin, po qdo ditë, adin, zhvillohet shoshni, e me tjetër njerëze, më dhe më thonë që kam shoshni, mjaftu shumë kena, sa dusht, e kështinës mo. Okej. Okay. Se normalisht të ndryshon edhe venin pak adin, është pak ma... Po, është shtirë ma adaptu në ashtë, nuk dikush tjetër ma se qëndra venin, nuk mërë dhe bush është një leta, mo që qërë edhe në kompost. Edhe që tash bëjë kua po përshtotë të si në lundër, atë jetë në në mytë ishiu, në asë i krejtë. Ja, beri në Angli është pak ma misë, ta se së përja. Ka ndru. Zip se ka njëri që njëzë që ti moshë për Anglinë që gjithë mund bjenë shise. Ti, unë i sërë që jemë kona herë, po Am beson ku atë është shumë stabil. Nuk është asë dretë, asë ftoftë. Në qyshë është vrama. Dhe nuk është, am din, shpëti, nuk është që bje shizë dhe dhe atë. Po që është të kujnë dretë shumë? Verës nuk bëhë shumë dretë, për shumë. Shata e kanë qatë për shumë tje. Në verës, si më konë që 12 vjetë nuk kom post asë një verë në Angli. Këtë më përshu? Nuk kom verës gjithë më përshu. A me menon që edhe kishme qenë nështë ta një mes i juti edhe me bu edhe nëjë projekt në Londër, në Anglinë përgjithësi, ata dojnë me kënu anglisht? Po, në fakt dhe kishë, unë ja kom një si reper, më të kazu të rejtë. Si reper? Po. Zipë se kishme... Unë ja kom një si reper, kom repovat anglisht në fillim, apo dhe në... Okej, me nëjë grëp, apo... Jo, me shëshnija, me do të djemë që ato që jenë arritë. Do më thonë, ja kom një sere pere dhe të në e zbuluva që për mëj me mojnë një notë, që asaj notës e dhe që kom vardu notën të në e disha që për mëj me kënu të në e komponu shumë shumë masë këndimit, amo të kohët fundit kena fulmi të njerëz në Angli me bu një farë bashkëmimi me dhe artistat, më thonë dhe atje jenë prej matë mdajve jënë të interesu më për me bodhe në një farë collaboration, një farë feature, mi akmu një refren atje. Du më thonë edhe ajo është një apsira, mo nuk është që... Fokusin e kini arë këtë, si e të në një përra ne? Po më vimë me koncentru këtë, se dëqy që jemi jithë pak edhe me i noti, përdu me dëshmu vetës që mëj me bo... Du më thonë dhe e sa vjen që ajo ko për me bo një bashkë një ma atje, e bojnë edhe tja, nuk është që s'ko me nu, a mo edhe tja gjithë që ka me bote, qka mo nuk është koha për momentin, dhejnë sa shkoj atje, nuk është koha. është momentin për projektet në Kosovë? Po, ma mirë është, andëse masi që ja kom njësë, visi ma mirë me përfëndu dhe sa e mbrim një farë një vjetë të amën. Ta ne shkoj ma ne nga kallonë. Ta ne kuj vjen koha atje, e bojnë nga ka dalë. Qojnë nuk e pine, më në tira me picaj, Qëllën të ndush, nuk e kemë farë problema. Sigurisht edhe e kemi... Eron. Eron, a? E kemi si të shojnë Eron, bre, si që e kemi si të rejnë të shojnë Eron. Pak ma të letë tjetërën. Për tjetërën e pina masit e krymë edhe këtë intervjisë, sepse unë përdu me të falen zëru edhe pak përdoj me lëshu projektin e fundit Diva, kisme. Ishtë mirë. Një projekti cilë më ka vëllqy shumë. Po dhe Habibit dhe të më ka vëllqy. Ta shte shumë, mas të sharruk, të shumë, që më dhe në bjenë vazhdem. Mëndiret, shumë mëndiret. Si dojmë ollë me taknu me referenu më ka zëmë. Këza një parë këmëtori, jo. A i gizorin e virës? Oh, shumë të furtë, jo. Dash me ti krejt njështë. Rino, po të falen drejt shumë që na i erdhe. Na taku me prapë, pe bojmë një foto kisme të gjesë në Instagram edhe po shkojmë projekti ma fundit të Rinos. Gjëtë qështë, shumë paskarë, me kërëfërë. Projekti ma fundit të Rinos, Diva edhe këthejnë prapë së rinë.